Tërheqja e kryeministrit Rama nga importi në Shqipëri për asgjësi me armëve kimike të Sirisë nuk erdhi vetëm nga protestat masive të qytetarëve shqiptar, por dhe si rjedhoje presionit brenda grupit parlamentar socialist, llogari që Rama duke ta ketë marrë parasysh nëse do të kishte shqyrtuar mundësinë e dërgimit të vendimit në kuvend. Ben Blushi foli përsëri krahas protestuesve të Elbasanit. Sigurisht kjo që ndodhi ishte e papritur. Besoj që Shqipëria ka treguar ndërgjegje në këtë rast. Ka treguar ndërgjegje, ka një reagim qytetar i cili na detyron të mendojmë më shumë se deri tani. Unë kam shprehur, do ta them prap, për shkak të reagimit qytetar, për shkak se ka pasur nevojë për më shumë transparencë, ka pasur nevojë për një administrim ndryshe të gjithë kësaj situate. Ka pasur nevojë për më shumë detaje të zbardhura. Besoj që është koha e qeveria të rihet nga negociatat. Por nëse ndoshta qeveria thotë po, parlamenti do ta rrëzojë? Unë nuk dua ta mendoj fare këtë skenar, nuk besoj që ka arsye të vihet në parlament për të provuar kurajën e secilit. Sigurisht unë kam bërë të qartë, jam njëri prej tyre që nuk mund të votoj për ardhjes së armëve kimike në Shqipëri. Koço Kokdhima u deklarua qartë asikundër, nuk votoj për plehrat në Shqipëri dhe nuk votoj kurrë, as në këtë botë dhe as në atë botë, për asnjë lloj importi armësh kimike dhe për asnjë lloj mbetje të rrezikshme në tokën tonë, është shprehur deputeti socialist. Në Facebook, Namik Dokle cilsoi emocionuese thjerjen e mira qytetarëve Shqipëri e pastër. Ajo është një mësim i madh për Edi Ramën, tha Dokle, dhe shprehe se një kryeministër, sado i votuar të jetë, nuk mund të vendosë për jetën e popullit pa pyetur vet popullin. Mëtej Dokle kritikoi edhe përfshirjen e Sali Berishës në protest, por edhe ambasadorin Arvizu, i cili në këtë çështje pushoi se qenin nismëtar në thirrjen Act Now, vepro tani. Edhe Alfred Peze, Arion Braçe dhe Mimoza Hafizi ishin kundër ardhjes së arsenalit kimik sirian. Unë besoj që procesi do të ishte krejt i sigurt, por kjo është një sfidë shumë e madhe për them për Shqipërinë si një vend i vogël. Unë besoj se ai ka për të dëgjuar shumë pastër zërin e njerëzve. Unë besoj se ai ka kohë, ka ditë dhe javë që e dëgjon këto dhe besoj që do marrë një vendim në përputhje me atë çfarë thot shqiptari i parë dhe i fundit i këtij vendi. Do të ndrinte në parlament, jeni do të jepni votën pro apo kundër? Unë do jepja votën ashtu siç do thonë gjithë qytetarët e Shkodrës. Një ndër zërat më të parë kundër u deklarua Besnik Baraj, deputeti socialist ekspert për çështjet mjedisore, sipas të cilit vendi ynë nuk i ka kapacitetet për të përballuar një operacion të tillë asgjësimi.